Majoranca dhe opozita debatuan gjatë në mbledhjen e këshillit për rregulloren, mbi memën e prezantuar nga juristët e kuvendit, të cilët gjykonin se ky institucion nuk mund të investohi në miratimin e akteve nënligjore, pasi një hap i tillë do të ishte antikushtetues. Po nuk besoj se është mjaftueshme për hapat e mëtejshme vullneti dhe përkushtimi dy njerëzve në këtë proces. Duhet më shumë se kaj, duhet dhe kushtetuta dhe ligji dhe procedurat që ta bëjnë të zbatushme, që të mos vim nesër këtu dhe themi që shiko, ne e bëm atë po ka dhe një problem, ne e bëm kushtetutë po ka dhe një problem, ne e bëm ligjin po ka dhe një problem, ne e bëm mendimin po ka dhe një problem tjetër që të nga zbatohet. Mbasi ka 3 muaj që ligji është miratuar, vim dhe themi, ore po ky ligji që ka antikushtetus, po si mund ta miratojmë neve tani këto, si mund ta bëjmë efektiv këtë ligjin, po si mund të bëjmë neve ligje me t'japim kompetencë kuvendit për të marrë vendime. Jo, do të bëjmë ligj tjetër neve. Se kjo del, këtë po thot Partia Socialiste. Pas debateve të gjata ishte kryeparlamentari Meta, ai që i dha fund replikave politike. Por në rast se mendoj unë si kryetari i kuvendit, opozita mendon që nuk ka asnjë problem kushtetues dhe kundërvendje tjetër ligjore për zbatimin e këtij ligji, ne të ecim përpara, të arrijmë konsensusin për të nxjerrë aktet në zbatim korrekt dhe strikt të ligjit, edhe të vazhdojmë punën. Miratimi një formulari konsensual i vetë deklarimit për zyrtarët, objekt i ligjit, u shndëruan në debatin e radhës mes palëve. E vërteta është që gjithë atë negociat shumë sukseshme që mbyllëm së bashku për çështjen e ligjit, ne nuk bëjmë një projekt ligj që dalim mbi ligjin. Akt në ligjor që dalim mbi ligjin. Se bëjmë dot. Nuk e bëjmë dot. Sepse për të ardhur deri këtu sot, dhe ky është niveli 3 do të quaj unë, niveli parë ishte ndryshimi i kushtetut, niveli 2 ishte ligji dhe niveli 3 është akti. Dhe më besoni, nëse do të kisha diçka që do ta quaj antikushtetuese, është pikërisht përpjekja që më njëmt akt në ligjor të dalish mbi ligjin. Kjo po që është antikushtetuese. Në propozimin ton përfshin të gjitha aspektet që e bëjnë ligjin funksional. Në propozimin që vjen nga majoranca, cungon në mënyrë thelësore funksionimin e ligjit dhe do të bëjë që një numër funksionarësh sot apo në të ardhmen ti shpëtojnë verifikimet që bën ky ligj. Duke parë se palët nuk lëvizin nga qendrimet politike, kreu i kuvendit vendosi ndërprerjen e përkohshme të mbledhjes për largimin e medjave nga salla e mbledhjes. Diskutimi vijon me qëllimin për të arritur konsensusin para seancës së sejntes, ku janë parashikuar të kalojnë aktet nënligjore të dekriminalizimit. Afati përfundimtar për miratimin e tyre është data 6 mars.